Ai momenti kur e ka pa që babi nuk po bashkangjitet. Po, ai ka qenë momenti kur, do me thonë, na e kemi ndjek këshillat e asaj përfaqësuesës të Kryqit Kuq. Margaret Brinson, nëse s'gaboj ka qenë. Margaret Brinson, po, e Zelandës Re. Unë e pesho që unë, vllau edhe nana jemi të hyp në atë gjipin e Kryqit Kuq, mirë po babi nuk po vjen me neve. Të vetmet ashtu fragmenti që i majnë men janë që zonja Margaret Brinson na ka rekomandu mos me fol hiq gjatë udhëtimit për arsye ma mërmenja të sigurisë. Edhe e maj men kur jemi nis me gjip edhe unë pesho që babi, do më thonë, thjesht humbin turmën e njerëzve dhe, do më thonë, aty ka qenë ai momenti kur e kom kuptu përfundimisht që babi nuk po bashkangjitet me neve, edhe pastaj na kemi vazhdu me Kryqin e Kuq.